Përshëndetje të dashur nxënës. Ja ku u takuam sërish bashk. Në këtë orë mësimi, përsëri në rubrikën lexojmë, jemi në udhëtimin fantastik dhe kemi poezinë Kopshti i jashtëzakonshëm. Para se të prezantohemi me poezinë në tekst, mësuesja dua që të rikujtojmë çfarë kemi mësuar për poezinë. Poezia ndryshe quhet vjersh. Poezia ka shkrim me vargje. Poezia ka strofa. Poezia ka vargje. Poezia ka rimën. Poezia, ai që shkruan poezinë ndryshe quhet poet. Poezia ka ndjenjat e poetit. Ndjenjat e poetit që i shkruan në vargje, por edhe ndjenjat tona që e dëgjojmë ose e lexojmë. Kalojmë tek libri. Platforma shkollore Albas, e-libri, ka të gjitha botimet të librit shkollor të digjitalizuara. Vazhdojmë me gjuhën shqipe 3 e hapim tek faqja 215. Vetë nga titulli kuptohet që është pak si çuditshëm. Kopshti i jashtëzakonshëm. Fillojmë susja dhe lexoj poezinë. Ne në fshat kemi një kopsht, si ai nuk ka askund. Pemët, rënjët i kanë lart dhe degët përfund. Në përpem sriten kokra, po majmunë rriten, me bisht varen në përdeg edhe koloviten. Në një pem pak më tutje nuk ka kokra fare, atje varen lakuriqët, poshtë si kokrare. Poshtë pemve po presin, goj hapur dhelprat, ato presin kocë koti dhe lodhen të shkretat. Se nuk bien lakuriqët, majmunët gjithlesh, dhelprat qajnë natë e ditë, ndërsa kopshti qesh. Është një poezi e shkruar nga shkrimtari në shumë i mirë, Odise Grillo, që është përshtatur tamam për moshën tuaj. Po të shikojmë, poezin ka 5 strofa, se cila strof ka nga 4 vargje. Shikojmë dhe analizojmë se cilën strof, sepse duke analizuar poezin, ne do të na dalin personazhet, rimat, që ka dash të thot poeti. Atëherë fillojmë me strofën e parë. Ne në fshat kemi një kopsht, si ai nuk ka askund. Pemët rënjët i kanë lart dhe degët përfund. Atëherë, strofa e parë ka 4 vargje dhe fjalët që kanë rim janë fjalët askund, përfund. Pra kemi rimën në vargun e dytë dhe në vargun e katërt. Shikojmë në strofën e parë. Që në strofën e parë, ne na del që kopshti është jashtëzakonshëm, pasi pemët janë të çuditshme, rënjët nuk i kanë në fund, si që kemi mësuar në diturinë atyre, që bima për të rritur duhet që janë rënjët ato që e mbajnë lartë, por rënjët, këto pemët interesante të kopshtit të jashtëzakonshëm, i kanë lartë dhe degët i kanë përfund. Kalojmë tek strofa e dytë. Në përpem sriten kokra, po majmunë rriten, me bisht vare në përdeg edhe koloviten. Tani po ta shikojmë edhe këtu, kemi 4 vargje ke strofa e dytë, ndërsa fjalët që kanë rim janë rriten, koloviten. Përsëri, rimën e kemi në vargun e dytë dhe të katërt. Pra, vazhdon çudia e kopshtit të jashtëzakonshëm. Pasi në pemët, në degët e pemëve, nuk rriten kokra, por rriten majmun, të cilët varen në përdeg dhe koloviten. Ju e dini të dashur fëmijë, se majmunve ju pëlqen shumë të kacavire. Kalojmë tek strofa e tretë. Në një pemë pak më tutje, nuk ka kokra fare, atje varen lakuriqët,
po si kokra are. Pra tek tema tjetër, vazhdon çudia, nuk ka fruta fare, por e çuditshme, varen lakuriqet por si kokra are. Edhe këtu, fjalët që kanë rim janë fare, are. Pra në vargun e dytë dhe në vargun e katërt. Vazhdojmë në strofën e katërt. Edhe strofa e katërt është me katër vargje. Poshtë pemëve po presin goj hapur dhelprat, ato presin kocë koti dhe lodhen të shkretat. Pra këtu kemi dhelprën e cila pret që nga pemët të ushqet me frutat e tyre, por çuditërisht në pemë janë kafshët, majmuni dhe lakuriqi. Gjim fjalët që rimojnë, velprat, shkretat. Përsëri, në vargun e dytë dhe në vargun e katërt kemi fjalët që kanë rim. Vazhdojmë. Dhe strofa e pestë ka përsëri katër vargje. Se nuk bien lakuriqët, majmunët gjithlesh, velprat qajnë natë e ditë, ndërsa kopshti qesh. Fjalë që kanë rim janë fjalët lesh, qesh. Përsëri pra në vargun e dytë dhe në vargun e katërt, kemi fjalët që kanë në rim. Besoj se fjalë të vështira tjetër nuk keni, në që se keni ndonjë fjalë që nuk e kuptoni, do kërkoni ndihmën e prindërve. Kalojmë tek rubrika Kupto tekstin. Pyetje rreth tekstit. Këto pyetje tregojnë se sa i keni kuptuar ju poezin Kopshti i jashtëzakonshëm. Pyetje e parë, kujdes përgjigjet sa më të sakta dhe më të plota. A të bën për të qeshur kjo vjersh? Pse? Sigurisht që kjo vjersh na bën për të qeshur, pasi pemët gjithmonë japin fryte, kokra, dhe nuk japin kafsh, si që kishim në poezi. Pse kopshti quhet i jashtëzakonshëm? Si janë rënjët e pemëve? Si duket pamja e kopshtit? Çfarë rritet në vend të kokrave? Pra, pyetja e dytë, pse kopshti quhet i jashtëzakonshëm? Kopshti quhet i jashtëzakonshëm sepse rënjët e pemëve nuk janë thellë në tokë, po janë lartë. Pamja e kopshtit është e jashtëzakonshme dhe shumë e çuditshme. Dhe në vend të kokrave rriten kafsh, majmun dhe lakuriq. Çfarë presin dhelprat poshtë pemëve? Po, dhelprat poshtë pemëve presin frutat që t'i han. Pse dhelprat qajnë natë e ditë? Dhelprat qajnë natë e ditë pasi ato po ngelen të pa ushqyera, po ngelen pa ushqim. Me cilat qesh kopshti? Pse tallet ai me ato? Kopshti qesh me dhelprat të cilat ngelen pa ngrënë. Ai tallet me ato pasi dhelprat donte që gjente ushqim tek pemët e kopshtit. Gjej. Sa herë përmendet fjala pemë? Tani, për ta gjetur se sa herë përmendet fjala pemë, ju duhet që në çdo varg të strofës të shikoni sa herë ka përdorur autori fjalën pemë. Në strofën e parë, një herë, ja, në strofën e parë, pemët. Në strofën e dytë, përsëri kemi fjalën pemë. Në strofën e tretë, fjalën përsëri pemë, dhe në strofën e katërt, pemëve, dhe në strofën e pest, nuk kemi të përdorur fjalën pemë. Atëherë, i bie që në gjithë poezin, poeti të ketë përdorur 4 herë fjalën pemë. Po fjala kopsht, sa herë është përdorur fjala kopsht?
e shikojmë edhe fjallën kopsht. Do të numrojmë edhe tek titulli, do të marim edhe fjallën e titullit. Kopshti, i jashtëzakonshëm, do numrojmë fjallën kopshti, ke titulli. Kopsht, ke strofa e dytë, vazhdojmë. Vazhdojmë. Atëhere, tre. Bashkë me titullin, autori e ka përdorur tre herë fjallën kopsht. Gjej, ku përmendet fjalla i jashtëzakonshëm? Fjalla i jashtëzakonshëm përdoret vetëm tek titulli i poezisë. Gjej dhe lexo, përsëri do kthehemi tek poezia. Gjej dhe lexo vargun që tregon. Si ky kopsht nuk ka në vende të tjera. Atëherë e gjem si ai nuk ka askund. Ky është vargu që na tregon që si ky kopsht nuk ka asgjë kundi. Si ai nuk ka askund. Majmunët kacaviren në degët e pemve. Shpejt shkojmë kthehemi ke poezia dhe gjem. Me bisht varen në përdeg dhe koloviten. Vazhdojmë. Dhelprat i ka marrë uria. Dhelprat qajnë natë e ditë. Goj hapur dhelprat. Këto të dyja vargje tregojnë se dhelprat i ka marrë uria. Kalojmë tek rubrika detyr. Detyr, mëso ta recitosh bukur vjershën. Ndërsa një detyr tjetër, përveç detyrës që keni në tekst, është të krijoni dhe ju një poezi të shkurtër me çudi brënda, lapsi çuditshëm, goma i jashtëzakonshme, kali i jashtëzakonshëm, e tjerë, këto janë tema që mund t'i zgjidhni vetë. Punë të mbarë, fëmijë, faleminderit.